hapsira për rreth të jep përshtypjen se është monument i mbetur nga koha e luftës. Por kjo është gjendja e kullës që kishte filluar të restaurohet para 6 vjetësh. Ndërrimi i projektit të kullës bëri që familjarët e heroit Shaban Pulluzha në Laush të Drenasit të ndërpres projektin për ndërtim. Gjavit Kastrati, një nga nipat të heroit kombëtar, kërëfyër se si filloi i gjithë problemi. Që 5-6 vjetë ka fillu më ndërtu. Atëherë ishte minister me Mimli Krasnici, do të i Partisë Demokratike. Mirë kanë fillu, kërkesa u konë në fillim prej Direktorisë Kulturës të Komunës Drenosit. Do të ka fillu me kërkesa në Komunës Drenosit. Tanë ka morë ministria, por kërë morë ministria, fillu në problemet në bibazën e një firme e cila ndërteke. Se ministria normale, ja, e ka qitë të ndërën si dhëtë. Filloj me ndërtimin e, me ndryshimin e projekteve. Projekti u ka ndrysh, apo? Projekti ishte ashtu që shuku kula, edhe një për inxinjerve aty kanë thonë si kulat e drenicës jenë këpit kulave dugajin. Edhe fillun me ndryshu hymjene me mbrana e këtu. Na nuk leju. Ndonë se për këtë kërkoj shpjegim nga Ministria e Kulturës, përgjigje nuk mori pse kompania që fitoj të nderin, ndryshoj edhe projektin. E tëra që ka familja kërkoj ishte që kula të ndërtohet si kurse kula e vjetër. U konë sekretari permanent, shefi përgurimit, firma. Unë e thash e kisha atëhere kopjen e kodit të nderit cilën e ka qitë ministria. A keni konkurujën qitë këtë për ministrisë, a keni qitë ju qitë këtë për ndërtimin e kodës shabë pëllushës për marëne, ashtu qësh e keni fitu të derin. Plus e kanë ndryshu të projektin. E na nuk e prenumë atë projekt. Prej atë herë se tani ndryshu në qeveri të ndryshu në ato edhe kam jetë kështu. E duket se pritjeve të familjarve për të filluar punë këtë kull ju ka ardhur fundi. Nipi heroit Shaban Pulluzha ka një paralajmërim për shtetin. Në qoftë se si vjet, nuk rregullohet ashtu si duhet. Këto kena mi lënë muze, familja ngushtë, edhe tjetër në kullë kena mi maru vetë kuj në stagurë qëtu, ofër. Kullën, na kena mi maru edhe ma dhe të donë miliardat shtetin në spërnë. Lidhur me pezullimin e punimeve, shpjegim tash e sa vite ka kërkuar edhe vetë komuna e Drenasit. Shqipe Zogu, drejtoresh e kulturës në komunën e Drenasit, ka treguar se kanë drejtuar disa shkresa në Ministrinë e Kulturës, por përgjigje nuk kanë marrë. Ajo rrëfen se për këtë projekt të lënë në gjysmë, janë darë nga bugjeti shtetit rreth 40.000 euro për këtë vetë. Ne si DKRS, si kurse dhe për gjitha projektet e tjera kapitale që investohen apo bashkë investohen nga organet tjera, në këtë rast ose nga ministrit ose nga institucionet tjera, interesohemi të dim se për çfarë arsye janë ndërprer punimet ose kur do të shkojnë, kur do të zhvillohen punimet tutje. Edhe në lidhje me këtë projekt, ne kemi bërë kërkesa të vazhdueshme pranë Ministrisë së Linjës, këtë rast Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në lidhje me njoftimin që ata duhet i bëjnë në këtë rast komunës sonë dhe drejturisë se pse janë ndërprej punimet, mirë po ende nuk kemi marrë një përgjigje zyrtare. Ajo që mund të them është se ky projekt është në kuadër të ligjit mbi ndarjet buxhetore të Republikës së Kosovës edhe për vitin 2022 edhe për vitin 2021. Vlera totale e ndarë për këtë vetë është diku 40.000 euro, mirë po nuk kemi asnjë informacion se çfarë ka ndodhur me këto mjete dhe është proceduar, a kanë proceduar me procedurat prokurimit apo ngjashëm në lidhje me këto mjete. Ndryshe Shaban Kastroati, njohur më së shumti si Shaban Pulluzha, ka qenë një prej prizëve ushtarak shqiptar gjatë luftës së dytë botërore, veprues në Treven e Drenicës. Pas pushtimit italian të Shqipërisë dhe bashkimit me një pjesë të viseve të Kosovës, shërbeu me një simbol vullnetare. Pas kapitullimit italian u radhet me ballin kombëtar, u vra duke luftuar me partizanët sërbë.